Për herë të dytë brenda një jave, këta prind po protestojnë në hyrje të oborrit të shkollës Zenel Hajdini në Prishtinë. Kërkesa e tyre vetëm mbetet kthimi i fëmijëve në shkollën fillore Asim Vokshi. Përfaqësuesja e prindërve Njomza Berisha Poçani tha se prindërit kanë dorëzuar një peticion me rreth 200 nënshkrime për të kundërshtuar zhvendosjen e fëmijëve për shkak të mësimit gjithditor. Madje sipas tyre, ky proces në këtë shkollë as nuk ka filluar. Nuk janë plotësuar kushtet për mësim tërditor, edhe mësimi tërditor nuk ka filluar. Na jemi dalë me kërku kthimin e fëmijëve tonë në shkollën Asim Vokshi për arsye të sigurisë, që nuk ka siguri. Prindërit thonë se kanë takuar përfaqësues komunal, të cilët janë zotuar për përmirësime në sinjalistikën rrugore, por kjo sipas tyre nuk e zgjidh problemin kryesor. Rruga, cilën e përshkruajnë fëmijët, është e ndomen përmes magjistrales Prishtinë Podojeve, e cila është rruga ose magjistrala më e ngarkuar në Prishtinë. Edhe unë kam shqetësim sepse duhet me dal nga puna, me ardhmë me marr fëmijën. Në rast se kërkesa e tyre nuk realizohet, këta prind paralajmërojnë veprime ligjore. Do të shkojmë në mënyrë ligjore, të kërkojmë së për sigurinë e fëmijëve tonë që kemi të drejtë, edhe do të vazhdojmë me instanca më të larta. Drejtori i arsimit në komunën e Prishtinës, Samir Shahini, i tha ATV-s përmes telefonit se janë duke punuar me drejtorinë e shërbimeve publike për shtimin e sinjalistikës dhe masave për siguri në rrugë. Shqetësim tjetër i prindve është kalimi i sigurt në rrugën kryesore të Kodrës së Trimave, gjë me të cilën jemi duke u marrë bashkë me drejtorin për shërbime publike për të shtuar sinjalistik, vendkalime për kombësor dhe pengesa në rrugë për të kufizuar shpejtësinë e qarkullimit. Shahini tha se janë të gatshëm për takime me prindërit për të zgjitur një zgjidhje sa më parë që është e mundur. Ai e pranoi se në shkollën Zenel Hajdini nuk ka nisur mësimi tërditor për shkak vonesave nga bllokimi i buxhetit.